e nisim me gazetën Panorama, koeficientët e ri, si do të ndikojnë në skemën e llogaritjes së pensionit. Masa e përfitimit, ashtu si çdo vit, krahas indeksimit të pensioneve, qeveria harton edhe koeficientët e ri, mbi bazën e të cilve llogaritet masa e pensionit për ata që sapo dalin në pension. Kjo sjell automatikisht ndryshim të formulës për llogaritjen e vlerës që përfitojnë të moshuarit. Kështu bazuar në tabelën me koeficientët e rinj, një person që në vitin 1994 është trajtuar me një pagë prej 7000 lekësh, kjo shumë do të shumëzohet me koeficientin 10.799 dhe për llogaritjen e pensionit do të merret parasysh paga prej 75.593 lekësh. Në faqen 10 do të lexoni më shumë. Kaosi në kuvend, bllokohen ligjet me 84 vota, ngecin amnistia, pagat, avokati i popullit dhe shtetësia. Për shkak të protestave, mbeten pamiratuar ligjet që duan votat e opozitës. Takimi, ambasadori Gonsato, garanci Dumanit, Bashkimi Evropian, mbështetje plot për një spak të pavarur. Libri, ftesa për reflektim dhe shprangosja e romanit nga Albert Gjolla. Nesti Kerengji, ndjesa, kreu i pari sigurimit, shqiptar na falni për krimet. Himara, media greke e bën fakt të kryer dorheqjen, por Jorgo Goro e mohon plani Ramës për emrimin e kreu të ri dhe shmangja e Belerit. Kryebashkiaku i përkohshëm pritet të emërohet para vitit të ri, kathimerini lëvizja e Ramës për të ekuilibruar marrëdhëniet shqiptaro-greke. Më jepni një top t'i bie Komitetit Qendror, fjalët e fundit të poetit Trifon Xhaxhika që tronditën diktaturën. Historia e poetit pa varr në 1963-shin, nga Visar Zhiti. Në rubrikën e opinioneve, Berisha ka humbur betejën për ballë egos së tij nga Redi Sheu. Humba në Bathore është një tjetër opinion nga Edison Hypi. Profecia e një kryeministri është opinioni i Gjergj Buxhukut. Ishin titujt kryesorë të faqes së parë të gazetës Panorama për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është Gazeta Shqiptare. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, nuk rrëmbejmë armët, Berisha do vazhdojmë mosbindjen civile. Ish kryeministri mbledh këshillin kombëtar, duan të më burgosin pa prova. Janë të trembur nga opozita, Rama e ka të qartë se nuk mund të qëndroj dot më në pushtet, nuk jam i akuzuar, por jam person në hetim. Veliaj me këshilltarët bashkiak, keqardhje që një pjesë e politikës tallet me qytetarët, respektoj bindjen e atyre që s'janë me ne. Kryetari Bashkisë së Tiranës, opozita si mish për top në kulturën e sharjes e përçarjes. Profili diplomatit, Daily Mail, Uran Ferizi, shkencëtari i kompjutereve nga Oxfordi, në ambasador i Shqipërisë në Britani. Ligjet e bllokuara nga amnistia, pagat e kushtetueses dhe avokati i popullit. Pezullohet në kuvend edhe projekt ligji për shtetësin. Operacioni lejuan kalimin e kamionve me mallra kontraband, arrestohen dy doganier në Kakavi dhe katër të tjerë në kërkim. Masat, rritet siguria për festat e fund vitit, shtohet numri efektivve në shëtitore, si edhe kontrolet në pikat kufitare. Dosier nga Fatos Veliu, Tomor Dosti, kam qënë me Enver Hoxhën për eshtrat e qërqis topullit në Shkodër. Kërkesat ishte për ndjekurit lista e re me emrat e 15.000 përfituesve. Në rubrikën e opinioneve të ditës, nga Ben Andoni, Berisha e përdori politikën
tashmë kjo po e degdis në histori. Nga Dritan Hila, mosbindja civile e Berishës si karamele dietike. Ishin në titujt kryesor të faqes së parë të gazetës shqiptare për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta Telegraf. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, Ogerta shpërblem sheurazi me pagën e 13 mbi 130 zyrtar të Ministrisë së Arsimit. Dosier Duro Mustafaj, vetëm ballist mos më bëni. Çfarë rrëfeu vite më parë skenaristi Duro Mustafaj gjatë xhirimit të filmit Guna mbi tela që trajtonte luftën e Vlorës 1920. Takimet në Vranisht, lumin e Vlorës, Dukat, Karaburun deri në Sazan me shkrimtarin Vath Koreshi dhe kinoregjizorin e filmit Muharrem Fejzo. Nga ultimatumi për generalin, fotografia e Selam Musajt, gjylet e Abdurrahman Qirakut, lanç deri tek Petro Marko, Nestor Jonuzi, Skënder Kamberi, Timo Floko dhe Flamuri i Iliris. Kryebashkiaku Veliaj, fermerët e Petrelës do përfitojnë nga programi mini granteve, subvencioni do të shtojë prodhimet bujqësore. Skandali diplomatik, ambasadori Shqipërisë në Angli gënjeu autoritetet britanike në 1998, u paraqit si kosovar që kishte ikur nga lufta. Papa Francesku falenderon kardinalin për dëshmin në 60 vjetorin e arrestimit komunist, Frank Shkreli Simoni, martiri gjallë i kombit. Skandali agentit të FBI-s McGonigal, McGonigal do të gjykohet në muajin shkurt nga gjykata federale në Washington për çështjen shqiptare, ishte dashura shpresoi që të marrë një tjetër dënim. Charles ishte një djallë. Ju tregoi kontaktin shqiptar që do të merrte $500,000 nga një firmë farmaceutike. Lidhjet me oligarkët rus të sankcionuar nga SBA, lidhjet erotike dhe milionat kesh nga rrjetet e zyrtarëve në Amerikë dhe Europë. Mjeshtri i madh Tomor Lelo, kuvendi i shtati Labris, modeli i adhetaris, kënga labe është mbrojtur në gene dhe venat e çdo labi. Repertori ynë ka mbi 1300 interpretime dhe 37 albume zanore. Gavoi betejë e luftëtarëve lab para 171 viteve në Mal të Zi. Kush e mbron Bana King, kompania importit të bananave, merr trofeun e mbretit në transportin e kokainës, si autoritetet e amnistuan ndërvite kokainën lum nga Ekuadori në portin e Durrësit. Në rubrikën e opinioneve dhe komenteve, mbështetja e eksportuesve ul papunësinë dhe varfërinë nga Arben Malaj. Kur Enveri ekzekutoi opozitën nga profesor doktor Elmaz Leci. Mozaik dhe aktualitet, mjekësi, leucemia, shenjat e para dhe mjekimi që ngadalëson ecurinë e sëmundjes. Si ndikon gjenetikisht në tumorin e zorve. Sport, Nevil Dede i AF Elbasani analizon 16 javët e luajtura, Dritan në Smiley, niveli superiores i ullët, ja renditja e ndeshjeve. Në Sipkaqi, gjyshërit e Ataturkut janë nga komuna e Dibrës, Kodxhakër, 99 vjetori, ja si u shpallë Shqipëria Republik më 24 dhjetor 1924. Ishin në titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Telegraf për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta Fjala. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, si do të jetë e ardhmja e Partisë Demokratike me Berishën në arrest shtëpie. Pas izolimit të Sali Berishës me mas arresti, ajo që pritet me interes është si do të funksionojë Partia Demokratike në të ardhmen,
A do ta motivoj kjo mas arresti këtë parti për të organizuar dhe bashkuar? Sa janë gjasat që katër grupimet në këtë parti të funksionojnë në atë mënyrë që Partia Demokratike të bëhet parti e fort dhe e besueshme? Dhe a mund të shërbej arresti Berishës për një bashkim të madh të partisë? Një parashikim për të ardhmen e Partisë Demokratike që nuk duket optimiste. Nga Roland Qafoku. Rasti Beleri, a do t'jap dorheqje Jorgo Goro? Media më e njohur në shtetin Helen shkruan se Rama kërkon të rivendos marrëdhëniet me Greqinë duke detyruar Jorgo Goron t'i jap dorheqje. Kjo sipas saj pritet të ndodhë para ndrimit të viteve. Në suplementin Shëndeti, anemia, çfarë duhet të dim mbi mungesën e hekurit në organizëm? Një test gjaku për të zbuluar 50 lloje kanceri. Histori dhe Trifon Xhaxhika tha, më jepni një top t'i bie Komitetit Qendror nga Visar Zhiti. Reagimi, antisemitizmi dhe mohimi i holokaustit janë të përhapur, shikoni trollet 10 të Stephen Frey, nga Karen Pollock. 25 dhjetor 1995, Dean Martin, legendar i skenës që vdiq ditën e Krishtlindjeve. Ishin në titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Fjala për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme është gazeta Dita. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme nga Bedri Islami, aksident apo kërcënim? Çfarë ndodhi me eskortën e gjykatës së Berishës? Kush është polici i përfshirë dhe lagështia si rastësi e përsëritur? Nuk mund të hamendësoj se veprimi i tij ka qenë i qëllimshëm, por sidoqoftë i dënueshëm. Autoriteti AMP thot që ka bërë verifikimin e ngjarjes, por kushdo ka të drejtë të mendojë pse pikërisht tani? A është shkatruar Evropa? Vendimi i Këshillit Evropian për të nisur bisedimet e pranimit me Ukrainën është pritur me shumë bujë, por ai jo vetëm ishte thjesht një zhvillim simbolik, por parathot shumë më tepër. Loja e fatit, njoftimi i rëndësishëm i telebingos shqiptare, shorteu i djeshëm. Në brendësi për mojkomin të tashmen dhe të ardhmen e tij nga Bedri Islami. Një analizë për luftën dhe paqen e vitit 2023, ngjarjet në botë. Njoftimi i Ministrisë së Arsimit dhe Sporteve, del rregulloria si do të zhvillohen provimet e maturës 2024, zbardhen detajet. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Dita, për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta Sot. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, Kreshnik Spahiu zbulon arsyet pse Sali Berishën po e braktis Ilir Meta dhe gjithë partitë aleate. Pas arrestimit në shtëpi, ish kryeministrit i hiqet mandati dhe gjykimi i tij zgjat deri në vitin 2026. Javën nxehtë për familjen Berisha, të martën arrestohet Saliu, të mërkurën del para spak Shkëlzeni, pritet të dëshmojë edhe dëshmitari kyç i tragjedisë së Gërdecit. Spartak Braho ja si e paralajmëroi Fatos Nano arrestimin e Sali Berishës që në vitin 97 dhe kush është biznesmeni i fuqishëm i mbështetur nga PDPS që mund të marrë frenat e foltores. Kastriot Aliaj, kush ishte mjeku psikiatër që ka kuruar Berishën në Austri, si e burgosi bamirësin e familjes pasi zbuloi se kishte në dorë dosjen e tij të sigurimit, si u rekrutua nga UDB e shërbimi francez, ja roli i milicës, tezës së bashkëshortes së tij dhe pseudonimet që mbante. Pas skandalit të përgjimeve të Sky ECC dhe grabitjes të dhënave të Teams, amerikanët monitorim të rrept vettingut në polici,
nisprerja e të gjitha fijeve të lidhura me krimin, ja si do të spastrohet e gjithë kupola. Nga amnistia te pagat e gjykatës kushtetuese, avokati i popullit dhe drafti për shtetësin blokojnë ligjet me 84 vota, zbardhen arsyet. Ja çfarë përmban dosja e aksidentit ku përfshi gjyqtarja që pofundos familjen Berisha. AMP mbyll hetimet dhe zbardh detajet nga ngjarja. Elona Beqiraj, baleti si profesion nuk mbaron asnjëherë, si balerine shoh veten më shumë tek baletet klasike sesa tek ato kontemporane. Në rubrikën Koment dhe Analiz, nga Vladimir Shyti, Berisha, limon i shtrydhur. Nga Artan Nati, për ball tiranis, zgjedhja për të rezistuar nuk është thjesht një opcion. Nga Gjon Neçaj, sistemet politike dhe shqiptarët në demokraci. Të tjerë tituj nga rajoni dhe bota, Perëndimi do të financoj Ukrainën me paratë e Rusisë, Joe Biden aktivizon planin e radhës, jashtë SBA do zbraz arkat e thesarit të Vladimir Putin, zbulohet strategjia e Washingtonit. Ringjallet ISIS, celula terroriste mund të përgjak Evropën për fund vit, shërbimet sekrete vijen në lëvizje në të gjithë kontinentin, ja cilat vende mund të sulmohen. Ja lajmet e këshia nga Brukseli për Shqiprin, Malin e Zi, Maqedonin, Serbin dhe Bosnjen, si po ndryshon plani integrimit urgent i Ballkanit Perëndimor në BE pas shpërthimit të luftës në Ukrainë. Evropa mban frymën pezull, mediat gjermane ngren alarmin, Rusia do të sulmoj kontinentin e vjetër dimrin ardhshëm, jap se Vladimir Putin i ka syt nga SBA. Trazira në Beograd, protestuesit tentojnë të hynë në kuvendin e Serbisë, policia u përgjigjet me gaz lotësjellës, Aleksandar Vučić u kërkon të tërhiqen. Ishin titujt kryesorë të faqes së parë të gazetës sot për të kaluar tani tek e përditshmja sportive Panorama Sport. Ky artikulli i saj për ditën e sotme, Erzeni tërbon Partizanin, Shej bën gati ndryshimet. Humbje pas 3 muajsh, tekniku i ri monitoroi kampionët nga tribuna. Shijakasit festojnë në Air Albania, Abilaliaj e mbyll si trajner, bëjmë tri blerje. Tirana çmonton Egnatian me 5 gola, Ahmataj asnjë sinjal për të ardhmen. Rogozhinasit u shturën pasi mbeten me 10 lojtar, Tetova pa tolerime të çuditshme. Latifi pas dopjetës qëndroi bardhë blu, prisni gola të tjerë. Legionarët gola për të tërë, Cikaleshi e Manaj bëjnë ligjin në Turqi. Laçi Kuksi, Nica dhe Josa, polemika për një barazim. Skënderbeu, Gvozdenovic, humbjet Turpi, nuk ka për të kaluar let. Vllaznia, Xhaferi, na duhet merkato e zgjuar. Presidenti klubit Shkodran paralajmëron largimet të tjera dhe disa afrime cilësore në janar. Gosip e teproi me festimet shaqirin e përzën nga diskoteka në Prishtinë. Nga sporti huaj, Seria A, Interi pa frena, Aslani shkëlqen para Ramadanit. Juventus zgjohet Vlahovic, Dušan vështirë ta pranoi stolin. Milani në shitje, Sauditët në sken, kthejnë Maldinin dhe Leonardo. Angli, krishtlindje si e parë, Arsenali kundër Tabus. Real Madrid, 17 gola dhe 22 asiste, Stoli vlen sa titularët. Ishin titujt kryesorë të faqes së parë të gazetës Panorama Sport për të lexuar tani edhe një herë titujt e Panoramës. Kryeartikulli i kësaj gazete sot, koeficientët e rinj si do të ndikojnë në skemën e llogaritjes së pensionit. Masa e përfitimit, ashtu si çdo vit, krahas indeksimit të pensioneve, qeveria harton edhe koeficientët e rinj, mbi bazën e të cilve llogaritet masa e pensionit për ata që sapo dalin në pension. Kjo sjell automatikisht ndryshim të formulës për llogaritjen e vlerës që përfitojnë të moshuarit. Kështu, bazuar në tabelën me koeficientët e rinj,
një person që në vitin 1994 është trajtuar me një pagë prej 7000 lekësh, kjo shumë do të shumëzohet me koeficientin 10.799 dhe për llogaritjen e pensionit do të merret parasysh paga prej 75.593 lekësh. Në faqen 10 lexoni më shumë. Kaosi në kuvend, bllokohen ligjet me 84 vota, ngecin amnistia, pagat, avokati popullit dhe shtetësia. Për shkak të protestave, mbeten pamiratuar ligjet që duan votat e opozitës. Takimi, ambasadori Gonzato, garanci Dumanit, Bashkimi Europian, mbështetje plot për një spak të pavarur. Libri, ftesa për reflektim dhe shprangosja e romanit nga doktor Albert Gjolla. Nesti Kerengji, ndjesa kreu i pari sigurimit, shqiptar na falni për krimet. Himara, media greke bën fakt të kryer dorëheqjen, por Jorgo Goro e mohon plani Ramës për emërimin e kreut të ri dhe shmangja e Belerit. Kryebashkiaku i përkohshëm pritet të emërohet para vitit të ri. Kathimirini, lëvizja e Ramës për të ekuilibruar marrëdhëniet shqiptaro-greke. Më jepni një top të bie komitetit qendror, fjalët e fundit të poetit Trifon Xhaxhika që tron ditën diktaturën. Historia e poetit Pavar në 1963-shin nga Visar Zhiti. Në rubrikën e opinioneve, Berisha ka humbur betejën përball egos së tij nga Redisheu. Humba në Bathore është një tjetër opinion nga Edison Ypi. Profecia e një kryeministri është opinioni i Gjergj Buxhukut. Ishin titujt kryesorë të faqes së parë të gazetës Panorama, me cilën kemi përfunduar pasqyrën e shtypit të ditës.